Prej disa ditësh, disa zona të mbrojtura në vend, si parku kombëtari Prespës dhe zona e pëllëzuar në malin e Tomorit, vijojnë të jenë në pushtetin e flagëve. Ka qenë e pamundur shuarja e plotë e flagëve në malin e Thatë në bashkinë e Pustecit dhe zjarri vijon të jetë aktiv prej 8 ditësh. Forcat lokale të angazhuara për shuarjen kanë bërë të pamundurën për të ngushtuar perimetrin e tij, por këtë të mërkur favorizuar nga era, flakët kanë përparuar dhe kanë depërtuar në pyll, duke ju afruar parkut kombëtar të Prespës. Në terren janë angazhuar rreth 100 forca të shërbimit zjarfikës, të forcave të armatosura të repartit ushtarak Drenov, ata të agjencisë rajonale të zonave të mbrojtura dhe shërbimit pyjor. Pas kërkesës që prefektura e Korçës bëri në agjencinë kombëtare të mbrojtjes civile, u ndërhyeve nga ari për shuarjen e flagëve. Një avion i forcave rumune që mbriti në Shqipëri u dërgua menjëherë në Prespë, ndërsa nga pala maqedonase një avion bëri disa hedhje ujë. Sfidë mbetet që të mos preket zona e mbrojtur e parkut kombëtar të Prespës, një nga zonat më të pasura pyjore të Shqipërisë. Edhe në malin e Tomorit zjarri vijon prej 3 ditësh. Për këtë situatë në malin e Tomorit ndodhen prej 3 ditësh 18 punonjës të agjencisë rajonale të zonave të mbrojtura, 27 efektiv zjarfikës nga Skrapari, Berati dhe Poliçani, 30 forca të ushtrisë dhe banorë të zonës, të cilët kanë ndihmuar për shuarjen e flagëve. Ata kanë bërë të mundur izolimin e vatrave aktive të zjarrit në zonën e Bozhanit, aty ku edhe nuk ka rrezik për hapje e drejt parkut kombëtar të Tomorit. Si dhe e territorit të Çukës, ku do të filloj pas pak ditësh edhe e pelegrinazhi për vitshëm i bektashinve. Në zonë ka ende vatra zjarri aktive, në trungjet e tharë dhe të rëzuar si dhe tym, duke dyshuar se zjarri ka qenë i qëllimshëm, po punohet për zbardhjen e plot dhe vënien përpara përgjegjësisë autorëve.